Ne vazhdojmë mbledhjen, unë për arsye të angazhimeve tona, unë jam e detyruar të largohem për pak dhe do kthehem prap. Ne vazhdojmë mbledhjen të gjithë kryetarët e bashkive. Kuptohet situata shumë e rëndë, mendoj që është e rëndë për të gjithë popullin dhe në këtë kontekst politikisht, por bashkë me të gjithë njerëzit do duhet të reagojmë dhe ta bëjmë të mundur. Zonja Ademi do Ilirium. Do të pranoni ju? Jemi akoma herët për ta diskutuar këtë. Mendoj që raporti që Odir ose bëj Odir dhadje është një reflektim, mendoj, për të gjithë popullin shqiptar dhe për të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Do të shohim zhvillimet në vijim të gjithë, jo vetëm klasës politike, por sidomos të popullit, të njerëzve. Mendoj që ajo që është thënë ditën e diel ka qenë reagimi më i madh popullor që shqiptarët mund të kenë bërë ndonjëherë në historinë e vetë.